Përgatit 3 vjet këta ushtar Ukrajinas i rezistua njërës nga ushtrit më të forte në botë. E tani lufta për shlirimin e tokave të vendit të tyre varet shumë nga mbështetja që do t'i jep presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump. Zotimi këtij të fundit për t'i dhënë fund luftës u mirëprit nga të uniformuarit, por këta nuk pranojnë asesi faljen e tokave ukrainase për Rusin. Ndryshimet janë të mirëseardhura, mund të sjellim më shumë mbështetje, por nuk mund t'u japim tokën tonë, si sugjeroi Trump. Kërkohet vetëm një fitore plot, pa heqje dorë nga territori dhe pa lëshime në negociata. Prandaj ky komandant zotohet se do të vazhdoj luftën deri në vdekje dhe nuk do të pranoj që rusët t'u marrin shtëpitë. Për shumicën e njerëzve kjo është çështje karakteri, pra të lësh gjithçka dhe të ikësh. Çfarë ka kuptim në këtë? Sepse nesër rusët do të jenë në shtëpitë tona. Merr inspirim nga fakti që ke familje e të tjera dhe po mbron civilët. Sigurisht duam të bëjmë rotacion dhe të pushojmë pak nga kjo, por të gjithë kuptojnë që tani nuk ka kohë për këtë, sepse nëse ikim do të mbaroj, nuk do të ketë vend për të kthyer. Për të mos ndodhur kjo, mbështetje me miliarda dollar dhe armë dhuroi nga 2022-ta presidenti amerikan ikje Joe Biden. E këto ditë të fundit të mandatit të tij, sekretari i shtetit Antony Blinken për anëtarëve të NATO-s premtoi se çdo dollar në dispozicion do të shkojë në Ukrainë.